Ankimet e humbësve të zgjedhjeve për qarqet Gjirokastër dhe Berat u rrëzuan nga Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve. Rrëzimi në kërkesën ankimore numër 33 datë 7/5/2021. Për PD-n dhe LSI-n, këto ishin betejat e para kundër asaj që e kanë etiketuar si masakra elektorale e 25 prillit. Është një vendim në këndvështrimin tonë një kundër e ligjshëm dhe si i tillë do të ankimohet menjëherë në kolegjin zgjedhor. Vendimi i kas për Gjirokastrën dhe Beratin u parapri nga një raportimi nën komisioneres Lalba Pelingu, mbi rastet e dyshimta për votim të shumëfisht. Në këto kushte, na lindë e drejta të dyshojmë që një nga pra, shenja unike, një nga skenarët mund tjetë aji ku shenja unike e përdorur për në shkrymin e zjedhës nga dy apo më shumë zjedhës ka qënë e operatorit. Qëndrimet e Pelingun gjallën debate në salë, shkaku bën një komisioner partije në Gjirokastër i cili kishte tentuar të votonte dyherë dhe Ilir Usmali kërkoj të dinte për katësin partijake të ti. Ka një opcion që mund të provoj faktin që këta dy komisioner kanë provokuar me dashje sistemin për t'i shërbyer padive të mundshme nga subjektet. Zodhi Usmali, kjo është fantazi, jo ajo që thashun. Kërkesa Rusmalit nuk kaloi pa akuza nga Partia Demokratike, dikur ishte pjesë e politike. Nëse doni që ta jepni vendimin që tani ne kuptojmë zoti Rusmali se ne sjell gjatë gjithë këtij procesi si një anshëm, po na lini të bëjmë pyetjet ne. Ti nuk kupton asgjë nga ato. Nuk kuptoj, dakor. Ju nuk më intimidoni dot. Na lejoni të bëjmë pyetjet. Të ushtoj detyrën tim. Na lejoni të bëjmë pyetjet dot. Debati në sallë ndërmjet antarëve tregoi edhe votën e tyre ku Ilir Usmali, Elvin Lako dhe Kolibele vendosën pro rrëzimit të ankimeve, ndërsa Ledio Brau dhe Elis Cefa ishin pro tyre.